Jemi në një kohë të tillë ku mëshira dhe falja e Zotit të gjithësisë është pa limit. Këto janë ditët dhe netët më të veçanta të jetës tonë, dhe ajo çka na takon neve është që t'i trajtojmë si të tilla, duke u përkushtuar Allahut me tërë fuqinë e shpirtit. Allahu xhaleshanu me mirësinë e tij dhe mërcinë e tij ka caktuar që disa net ose disa ditë ose disa muaj për jetës tonë të japin një vlerë të veçantë ndryshe nga muajt ose ditët e tjera. Dhe kjo është urtësi dhe mirësia e Allahut xhaleshanu. Por njëkohësisht është një mundësi për besimtarët e tij, të cilët i fton me reflektu në këto ditë, në këto muajt e veçantë. Pse? Për shkak se shpërblimi është më i madh. Pra vlerën që i ka dhënë Allahu xhaleshanu është shpërblimi që është i madh. Dhe falja dhe mëshira e tij e cila është pa kufi, po për kë? Për ata të cilët i përkushtojnë Allahu xhaleshanu. Pra Allahu xhaleshanu i fton në këto ditë dhe në këto net dhe në këto muajt e veçantë besimtarët e tij që më reflektu dhe më kthy nga Allahu xhaleshanu dhe më afrutej me vepra dhe madhurime, secili prej nesh ka nevojë për mëshirën e Allahut dhe për faljen e Allahut xhaleshanu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në lidhje me këtë thotë në hadithin e tij, me të vërtetë Allahu xhaleshanu ka caktuar për jetës tuaj disa ditë në mënyrë që si tip fërmarrjet për me përfituar për mëshirën e Allahut. Prandaj dilni përpara aty ne. Nxitja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dilni përpara, pra përfitoni prej këtyre netëve, përfitoni prej këtyre ditëve të caktuara që Allahu xhaleshanu e lëshon shpërblimin e tij pa hesab, pa limit, sikurse mëshirën e tij dhe faljen e tij. Në lidhje me përgatitjen për 10 nesërin e fundit të Ramazanit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë shumë këshilla, ku i dërguari i Zotit në kur vinte 10 nesër i fundit i Ramazanit, u mbyllte në itikaf, pra u mbyllte në xhami dhe kalonte, si thonë, këtë periudhë kohore, pra netët e fundit të Ramazanit, duke i bërë ibadet Allahu xhaleshanuhu. Ndër këshillat e pejgamberit alayhis salam që i dërguari Zotit na ka lënë edhe neve që t'i zbatojmë, janë kërkimi faljes tek Allahu xhaleshanuhu në këto net, pra sa më tepër të kërkojmë falje tek Zoti. Allah subhanahu wa taala e ka veçuar muajin e Ramazanit nga muajt e tjerë, duke i dhënë veçori dhe mirësi dhe begati të shumta. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala 10 ditëshin dhe 10 netshin e fundit të Ramazanit e ka veçuar nga pjesa tjetër e Ramazanit. Dhe në këtë 10 ditësh dhe 10 netësh Allahu subhanahu wa taala e ka caktuar natën e Kadrit një natë të begat dhe të madhërishme. Allahu subhanahu wa taala na ka njoftuar që kjo natë ka vlerën e 1000 muajve. E në këtë natë Allahu subhanahu wa taala ka caktuar që shpallja hyjnore Kur'ani famlar të fillojë dhe të zbrejë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të zbrejë Kur'ani, Kur'ani i cili është udhërrëfyesi i të devotshëmve, i cili është dalluesi i të vërtetës nga e kota, i cili është udhëzim dhe mirësi për mbar botrat. Tre hadithet pejgamberit alayhis salam që flasin pikërisht për muajin e Ramazanit, për natën e Kadrit, po ashtu edhe për namazin e Teravis, të tre këto hadithe përfundojnë me të njëjtin qëllim, përfundojnë ku pejgamberi alayhis salam ka thënë ai që agjëron muajin e Ramazanit me shpresë në Allahun dhe me besim do t'i falen gjunahet, po ashtu thotë për namazin e Teravis, pra ai që falet në muajin e Ramazanit me besim dhe shpresë do t'i falen gjunahet. Po ashtu pejgamberi alayhis salam thotë edhe për natën e Kadrit, pra ai që e kalon natën e Kadrit me ibadet dhe me besim dhe me shpresë tek Zoti që do të marrin shpërblimin do t'i falen gjunahet. Nata e Kadrit vjen në jetën tonë si një mundësi shpëtimi, një mundësi që troket në derën tonë një herë në vit, por që pesha dhe vlera e së cilës vlen sa për 83 vite. Qa kërkuat në këtë natë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka kërku dhe në ka nëzitë dhe në ka mësuën i me thonë, o Zotë, pra në qo se jam rrimë kësaj natë të bekume, o Zotë jonë, ti e aji cili je falës dhe e donë faljen për nëjnë në falëni. Qëllimi komplet Ramazanit dhe qëllimi natës Kadrit është që ne të përfitojmë për faljes të Allahu xhaleshanu. Pra qëllimi kryesor është falja e gjinohave, si thënë këtë që është këshillë e pejgamberit alayhis salam, po ashtu leximi i Kuranit, sa më tepër si thënë këto net, pra gjithë Ramazanin, por sidomos njeriu duhet i përkushtohet më shumë 10 netëve të fundit të Ramazanit, ku Enesi radiallahu anhu transmeton dhe thotë që pejgamberi alayhis salam thotë ka thënë,
Allahu thot i ka disa njerëz të veçantë. Disa dhe kur e kanë pyetur pejgamberin alayhisalam se kush janë këto njerëz, pejgamberi alayhisalam është përgjigje ka thënë këta janë ato të cilët lexojnë Kur'anin. Pra ato të cilët i përkushtohen Kur'anit në leximin e tij, këta janë njerëzit e veçantë tek Allahu xhaleshanhu dhe sidomos pra në këtë net. Jeta jonë sa na ka caktuar Zoti xhaleshanhu nuk do dilte që ne me veprat tona, me ato mangësitë që kemi në veprat tona nuk do dilte që ne të përfitojmë për mëshirën e Allahut. Por Allahu xhaleshanhu ka veçuar këtë natë për ai i cili den më përkushtu, i cili den me trokit në derën e Zotit, i cili den më i dëshmu Allahu xhaleshanhu se un jam besimtar i Joti. Me anë të përkushtimit të Tij. Prandaj të kërkojmë faljen e Allahut në këtë natë të bekuar, të kërkojmë më të mirën për të ardhmen tonë, të lutemi Allahu xhaleshanhu që të na falë në kalumin tonë dhe të lutemi Allahu xhaleshanhu i cili në këtë natë të mënushme ndan rrisit, na ndan neve dhe çdo musliman, çdo besimtar një rris sa më të mirë në këtë botë dhe në botën tjetër. Një natë e cila ka vlerën e 1000 muajve. 1000 muaj të cilët janë të barabartë me më shumë se 83 vite jete. Ai musliman fatlumi i cili angazhohet me adhurim në këtë natë të begat, atëherë Allahu subhanahu wa ta'ala i ja konsideron ati si më shumë se 83 vite adhurim, e çfarë vlere të lartë i ka caktuar Allahu subhanahu wa ta'ala kësaj natë të begat. Fakti që Zoti xhaleshanhu ka veçuar këtë natë është një mundësi për ne. Ne shpresojmë te Allahu xhaleshanhu me faljen e gjunaheve. Dhe këtë natë, secili prej nesh duhet me përfituar për kësaj, me e kalu në adhurim, me e kalu në përkushtimin e Allahut, me e kalu me lutje, me e kalu me namazën natit, me e kalu me përmendjen dhe mallëshimin e Allahut xhaleshanhu, me e kalu me duke shprehë Zotit falënderimin dhe mirënjohjen për mirësi që na ka dhënë dhe mirë gjitha për mirësinë e madhe e cila është mirësia e besimit. Dhe urtësia Allah që e kam shenë në këtë, që mos jeti natë specifikume që ne me adhurë Allahun, por komplet Ramazan e letjeti tjilë dhe komplet dhe ditë që i fundit tjeti tjilë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ditë që në fundit është përkushtu në adhurim në Allahut më shumë se sa në asnjë ditë tjetër, as më tepër as në ditë tjetër të Ramazanit. Kështu që kjo është përgjithësisht Allah që Zoti xhaleshanhu e ka lënë të fshehet këtë që ne të shpalosim dhe të dëshmojmë Allahu xhaleshanhu veprat tona më të mira, që ne me të vërtetë jena besimtarët e tij, që ne me të vërtetë shkojmë me zemër dhe me bindje të plot në mendimin e mirë që kemi për Allahun në dhe besojmë në shpërblimin e tij, që Zoti ka më na shpërblyer dhe Zoti ka më na fal në bazë të sakrificës tonë që kemi bënë këtë muaj të mënushëm. Po ashtu porosi e pejgamberit alayhisalam për ne është edhe që këto ne t'i kalojmë me dua, me lutje të ndryshme, sa më tepër pra të shfrytëzojmë me dua, po ashtu është edhe dhikri. Pra përmendja e Allahu xhaleshanu si thënë këta në sa më tepër që të jetë mujtën, pra duke i bërë Zotit dhikër, sidomos njeriu pra në këto ne duhet që ta ketë një program për veten e tij, sidomos për familjen e tij, pra që mos mjaftohemi vetëm me veten, por ta zgjojmë edhe familjen tonë që t'i kalojnë si thënë këta ne pra me dhikër, me kërkim falje tek Zoti, me dua, me lexim Kur'anit sa më tepër. Këto janë ndër ato këshillat kryesore pra që pejgamberi alayhiselam në i ka dhënë dhe i dërguari i Zotit i ka bënë në 10 neçin e fundit të Ramazanit. Nata e Kadrit ka vlera dhe veçori të shumta, ndër to përmendim në këtë natë numri i melajkeve në tokë rritet shumë nga melajket ëngjëjt e Allahut Azza wa Jalla zbresin në tokë dhe me ta zbret edhe mëshira dhe bereqeti i Allahut. Dhe në këtë natë vendosen çështjet e vitit deri në natën tjetër të Kadrit. Pra bëhet caktimi vjetor, caktimi fati i të gjitha krijesave deri në natën tjetër të Kadrit, në natën vijuese të Kadrit. Çdo ditë që ne zgjohemi është një shans i ri. E ndërsa mbërritja kësaj nate është një mundësi për të hapur një derë të re komunikimi me Allahun dhe një kohë për të fshirë të gjitha ato momente të papëlqyeshme nga e kaluara jon, duke hapur kështu një faqe të re në librin ton të jetës. Allahu xhaleshanhu çdo ditë të jetës tonë që na jep është një mundësi e re për ne. Një mundësi e re nëse do ne mi tregu Zotit sa më njohësi jena, përmirësi që na ka dhënë. Në qovë se ne kërkojmë për Allahut, si kur se kërkojmë ditë tjera, ato gjona që ne kena nevoj, atëherë duhet përkushtimi. Kushti është përkushtimi? Ku ka ma mirë se sa më përkushtu në këtë mujtë të manushëm? Dhe veçanërisht në natën e Kadrit. Përkushtoju, atë që a ke me stetë me së Allahut xhaleshanhu, shprehu Zotit. Ato që a ke pezull, ato vepra, ato gjona që ti të kanë kalu, nga kalumja jote, mund është me rekuperu në këtë natë. Ashtë një mundësi e mirë me hapë një
derë të re në raport me Allahun Gjeleshanu. Ose është një mundësi e mirë, gjithashtu, me mëllë një të kalume e cilë nuk është derë për një musliman. Pra ne të rive unë i dajtojmë që përfitoni për mëshirës të Allahut, lutin i Zotit, të regonëm i njësë në Allahut Gjeleshanu hu dhe lutin i Zotit që me ju majdhe që nëshmërin në fe. Që nëshmërin në fe. Kjo është një natë, një mundësi e mirë, Allahu Gjeleshanu na mundësoft me e përjetu, me amrit saj, me e përjetu dhe inshallah taala Zoti më na shpërblye me më të mirën që ai ka përgatitur për ata të cilët i përkushtohen atij në këtë natë të bekuar. Nana besimtarve Aisha radhiyallahu anha ka pyetur pejgamberin alayhis salam, i ka thënë o i dërguari i Zotit, nësoni ka thënë arri muajin e Ramazanit. Si ti lutem Allahut si thënë këtë natë? Dhe pejgamberi alayhis salam ja ka mësuar një lutje që është lutje e veçantë dhe specifike si thënë për këtë natë të begat. Dhe i ka thënë pejgamberi alayhis salam, pra nëse ti arrin si thënë këtë natë, lutju Allahu xhaleshan si thënë me këtë lutje. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Pra Allah, ti je falës, e don faljen, më fal mua. Kjo është një nga ato lutjet më specifike dhe më të veçanta që besimtari mundet që me i kryjë në këtë natë të begatë, pra në natën e kadrit. Kjo lutje ka shumë urdësi, sepse pejgamberi alayhis salam veçanërisht ja ka mësuar pra nëse besimtarëve dhe neve këtë lutje, ku në këtë lutje është edhe emri Allahut el-Afu, që dhe me thanë falsi, ai që i falë gjinahet, ai që i fshinë gjinahet dhe gjurmë të gjinahetve. Pra me një fjalë që ai që lutet në këtë natë, me këtë dua, pra me këtë lutje dhe ja rinë si thënë kësaj natë, ati i falin gjinahet, i fshihin gjinahet krejt. Pra me një fjalë që ato gjinahet, ato gëbime që ai ka bërë më parë nuk i ekzistojnë më. Pra me një fjalë njeriu ka mundësin të hapjes një faqe të ri me Allahun Gjeleshan, pra i bëhen zero si thënë ato gabima ato gjinahe. Jemi për para një momenti të çmueshëm dhe nuk ka kohë për gjëra të kota. Fatlum janë ata që janë të vëmendshëm në këtë natë. Ajo është paqe deri në agim, sepse se cili jep më të mirën e ti në adhurim dhe vepra. Allahu Gjeleshanuhu në ajetin e fundit të surës El-Qadr, urnon dhe thotë, Selamun hija hatta matlai al-fajr. E pashë është ajo natë, për natën e kadrit, deri sa zbardh agimi. Allahu Gjeleshanu në mërësinë e ti në përcel një mesaj të e për të nësishën për se cilin për nesh. Kjo natë për qa është e pashtë? Kjo natë është e pashtë sepse kërkesa që i bëtë besimtarëve në këtë natë me dhanë ma të mirë në tynë në përkushtim në Allahut. Pra, besimtarët në përgjësinë tanë botën islame janë të angazhumë me që me adhurim në Allahut, me vepra të cilët e vepra vullnetare dhe vepra të cilët e kënaqin Zotin. Dhe më thonë, nuk ka kohë në këtë natë manushme për komplote, nuk ka kohë për grindje, nuk ka kohë të cilët mundet më marrë njeriu me gjanës të cilët janë të kota. Kjo kohë është komplet në adhurim në Allahu Gjeleshanu. Pra ndaj, kur thëtë Zoti, është e pashtë kjo natë, është e pashtë sepse se cili i përkushtohet Allahut me më të mirën e ti në vepra dhe në adhurim. Pra ndaj, i takon muslimanit që të shfrytëzoj këtë natë me adhurim kundrejt Allahu Subhanahu wa Ta'ala në mënyrë që të përfitoj për begativet e kësaj nate, në mënyrë që të përfitoj për mëshirës e Allahut Subhanahu wa Ta'ala. E fatluma është e i cili është i vëmendshëm ndaj mirësive të kësaj natë, ndaj begativet e kësaj natë, dhe e angazhohet në këtë natë me adhurim kundrejt Allahut Azza wa Jalla. Për te agjerimit, atmosfera që i cili bjen Ramazani, është një atmosfera e cila jep qetësi shpirtënore dhe psikologjike komplet besimtarëve. Sepse njerëzit ndryshojnë sjelljen e tyre në Ramazan. Njerëzit përmohen në Ramazan. Njerëzit japin më tepër nga më mirë veprat e tyre të mira në këtë muaj të madhshëm. Dhe kjo sjell një paqe dhe një qetësi që njerëzit ndryshe nga ditët e tjera nuk e kanë. Ne jena të urdhnuam gjithmonë me i bëj veprat e mira. Por Ramazani vetëm atmosferën e tij, fakti që është një muaj i cili ka këto begati dhe ka është muaj i agjërimit dhe agjërimi është vetë adhurimi i cili të thret në vetë përmbajtjen në tanë aspektet. Kjofton tanë besimtarë të cilët me përcjell një atmosferë qetësie shpirtërore, psikologjike dhe sociale gjithashtu. Shumicën e brengave dhe shumicën e shqetësimeve që kena është për shkak të largimit tonë nga rruga e Zotit. Është për shkak të gjinoheve që ne bëjmë ditë a ditë. Brenga dhe shqetësime të cilët i bjen me cytit e shejtanit, me vezveset e shejtanit. A shërben kjo natë për me largu këto shqetësime, këto brenga, këto ankthe? Patjetër që po.
Allahu Gjeleshoh thëtë në Kurani Manushum, e la bi dhikri lejtë të mëjnë në kulub. Me të vërtet, me përmendjen e Zotit që të sonë zemrët. Besimtari në Ramazan është pothuaj se gjithë ditën në përmendjen e Allahut. Fati edhe si kur mas me lexu Kurani, si kur edhe mas pa u falë namazi, aja është në agjerim. Aji e ka fillu ditën me përmendjen e Allahut. Aja ka fillu ditën në me përkushtimin e ti në Allahut, duke nalu dhe duke vetë përmajt nga çdo gjë e cila e cënon afërmin e ti me Zotin. Prandaj, absolutisht që po Ramazani dhe kjo natë e bekume, natë e kadit, shërbejnë që besimtarve të largohen nga brengat, nga shqetësimet, nga ankthet, të cilat vinë për shkak të gjinahëve tona. Allah na bëf për atyre që din me e vlerësu dhe me e kalu me dua, me lutje, me këto këshida që pejgamberi alejhiselam na ka dhënë në lidhje me këtë natë të begat. E në përfundim, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bëjë për atyre që angazhohen me adhurim në këtë natë, i kushtojnë kujdes namazëve në kohën e tyre, i kushtojnë kujdes namazit të taravive, e japin zekatin, japin lëmosh sadaka në këtë natë, e lexojnë Kur'anin, kujdesen me leximin e Kur'anit dhe po ashtu në adhurimet e tjera të cilat e kënaqin Allahun.